Šukara na mencani ne vipengi edicija. Ko svaku ra i pe, ka parafine labdive, jek resi pesko lekani pe, ta jek deklaracija, jek unije Danimarka ke ra i pe, a panglo transferi pe, ani Kosova trujalo trišel pangle dženengo kotarakava tem. O vipe a dikerdilo pe ora de șupanci, numai cotere cu svaki rig, resipesco liil taie cu ni declarația para finla, hacheschi ministra al Buljena Hadžiu ta economiaki ministra Tane Rizvanoli. Precal e clecanii pe angledeiru no cotere hacheschi ministria, Kosova ca tromalinel e corectipaschi instituția e capacitetea, vașo trișel crisime gene cola ca anglion, cotere Danemarca cop hanlipe. Crisime colaca transferingion aniaca e instituția na ca ovel e uce rizikipea. Sar compezipe va așacava Kosovaki Republica vigein la dușelu 10 milionia euro colaca dedikingion ini vașo capitalune investipia specialno vașe la čaripaski energia va kerdilo ano penjaripe. Gendo e Giuvlengo anu siguri peske instituție piravlate ovel teluno ani conferenția vașo lansiripe agenția ko vașo poljuno ekipe ani Kosovaki poliția tai ovi pesko plani 2000 bișu ek tai 2000 bișu trin va kerdilo kai dešupanč pešel siton Giuvl. Presidenta Vjosa Osmani tai șeruno ministri Albin Kurti va kerdeka i opoljuno ekipe mangla pete ovel sako divuno tai navašte perenkvo tai e Giuvlengi. Oj va kerdeka i so mai buderi Giuvlja starne ano siguri paske institucije, a je ka mai siguruno ka ovel GDP ani Kosova. Poljuno ekipe si to nacionalno prioriteti tai kobligingjol, kopira vipe vašo zora keripe e Giuvlengo. Ano va keripe e kotor lje utnenge šerono ministri Kurti va kerge kaj resipe poljune je kipesko, andral taj prekali policija, na kergiola je kuno vašte pergiol gendo Giuvlengo ano policijake force, numaj site kerel garavi paske e manu šikane hakjengo. Džikana obaja ripe Giuvljake kotor lje i pasko ano siguri pasko sektori, trujalo resipe si ini vašo rezultati e bajare paske resipesko, mai sigutne taj siguri pe servisi pesko kod izune. Sarini pak ja vipe policijak institucijako, vakergja maškaro jave rošerunu ministri Kurti. Avdiveta i Tahara, piravgjola rënduno beshipe putarde balkanesko e kotor lipe e trine lideri ancar albanijako šeruno ministri Edi Rama, presidenti e Srbijako Aleksandar Vučić, taj vrdlo riguna makedonijako šeruno ministri Zoran Zaev. Trin lider ja Đukergiola te oficionalizinen inicijativa koja sila resipe e tromale piripasko produkt jengo taj kapitalune para findoj panđ ljekanipja. Beši paske kamaljingjol ini komisioneri vašo buhljari i pevropaki unijako Oliver Varhejli. Avdivuno bešipe kamaljingjol e protesta anglo-šeruni ministra Kardi Kotaro-šeruno ministri Salji Beriša kova kava šrdipe kargija antinacionaluno. Situacija ano samatranduno tavda ni sa Kosova sitoj tromali, taj bizo ađukeripja ano samatrande. Prekalo informipja je ministrija koje andralune Bukjengo, ano nije kotar od dešu trin samatrandune tavdja ađukeripja na neton buderi desar panč minutja sarano kuvipe, a jeka ini ano i klipe. Diaspora kirđene gola alosarena bijani pasko tanva štenakjen agor bešeske feste, vakena kaj bare ađukeripja siton, ani samatranda Hungarija, Srbija. Numajanu kuvipe ani Kosova prekalora i pasko decisipe, manglapete čiven inija testipe e vakcini pasko mamujo COVID. Anu servisi pe Kosovake univerzitarune klinikake centrosko bazirime anu raporti kotoro klinike COVID dešinja taj generalune sastipeske kera, anu treti ripesi ton trendu efta pacijentija dešuje konfirmime COVID-a taj bišu šov post-COVID-a. Kotaro generalno gendo je pacijentjengo dešu dujo lendar sitone oksigeneske terapija, numaj ani medicina intenzivuni e infektivune klinikako nane pacijentja. Ko maškar vakti omikron virus i buhljardilo oficionalne ano htovrdeštajenja tana elumjake,
Anotana kote bukljardilo ekspertia konfirminde kaja kavija varianta nevi astargiola sigate kotare delta duiver. Ini ano odola tana e učeni velea e vakcini pesko. Prekalo obš, omikron ađukergiola tovel dominadni varianta ani sa lumja andralo masek januari. Конакло Курко е биреткани организација во рај организингија мултикултурно фестивали ани националуни библиотека е мотоа те фестина во Агор Бершеско дюмиле бишу јек е терне артистијанцар. Котелеле Которо терне артистија е романе ашкалјоне тај египчењоне комунитетеск. Инија Кава Беш е биреткани организација Војсо Фраје, Organizingia multiculturuno festivali, kote prekala kava festivali, agorinde obeshe ljeparne aktivitetea. Ko ljeparno festivali, ljelje kotoro terne artistia, kotoro romano ashkaljuno, ta egipćenino komuniteti, ta i nanumaj. Nder i veçant, për mu sonte me prezentu disa nga artistet të këtyre komuniteteve, po jo vetëm, edhe të komunitetit shumis që të tregojmë se nuk nëse e shofim përtej në gjyres të lëkures, nëse e shofim përtej në gjyres e syve, nuk do të shofim shumë dalime mes këtyre tre komuniteteve. Dhe shpresoj se edhe ju sonte për mes këtyre veprave të artit dhe të muzikës do të shofni të njëjtat. Të falimenderoj se pari artistet dhe ton të cilët pranun më konë pjesë e këti festivalit që me i prezentu veprat e tyre, zotri Altaf Avdi, zotri Hasip Karaci, zotri Visar Kukaci, zonja Mirjeta Qehaja, zonja Edita Krasnici, zotri Bajram Mehmeti dhe motra e ti, zonja Farije Mehmeti dhe zonja Kaltrina Hoda të cilët përmes skulpturave të veta, piktureve të veta, muzikës të vetë dhe performanceve të vetë artistike, do të tentojnë të afrojnë sa ma shumë të gjithë shoqërisë tonë këto ngjashmëri tona. Komunitetet rom, ashkëri dhe egjiptian në Kosovë ende gjenden në marginat të shoqërisë tonë, për fat të keq me sfida të shumta në arsim dhe punësim, por gjithashtu në elementet bazike të një jetë të dinjitoze dhe kjo edhe për shkak të antigjipsizmit si një fenomenit specifik të përjashtimit të një diskriminimi racor kundër këtyre komuniteteve i cili pamundson përfshirjen e tyre dhe mesazhi jon për të gjithë sot është që të punojmë për një shoqëri e cila do të jetë e barabartë dhe do të ofrojë kushtet dhe mundësitë të barabarta për të gjithë pavarësisht përkatësisë së tyre etnike. Faleminderit edhe një herë që erdhes, po duam të marr më shumë kohë. Sada sam izložila 8 slike danas. One predstavljaju portret romskih žena, njihovu našu kulturu, nošnju i običaj, tako tradiciju u toj nošnji. Sarsi prekalo meteorologija, di su no samaj sine šudro, taj putar do samaj, kote od iveski temperature resleđi pešov Celzijusja. Numaj tahara džukergjola tovel maj šudro samaj, taj panglo kote od iveski temperature sitoven, kote o minu štar džipe jek Celzijusi anomaškare divesko. Va respektu në dikhavnja, ka vas në sasu gëtë sargja, mani në vipjengi edicija, për romani qipë, për nakipe, kara atumente a qoven, a ma republiku në serviseske programjancërë.